Sa që është gati se. Po ti po mos se ti ke ardhur për t'hongër, o vlla. U mbarova. Po ti ke ardhur për t'hongër tu, mos s'ke ardhur për të lujt. Do haj robi. Do. Zë. Po çdo? Po nuk lozet me barkun bosh e mirë. Pse më të do e kesh barkun plot këtu, që do. S'ka që ti ke ardhë për të hongër Miri, ka ardhë për të nejtë aty dhe për të pi cigare. Miri ka ardhur për kërku kurorë. Paktën ti e... Edhe Ti e bolle i kokërdamote, po Miri asgjë s'ka Më të vogla, Miri të gërmu për kurorën nga cepin cep. Kristi thoshte ke këtu e ke atje. Ky zhgërrit është. Kjo ishte e bukur. Kjo ishte shumë e bukur, vërtet. Ka pëlqyer. Më kënaqe. Si çau mori, o zot. O zot çau Po mori. mirë mos e tani. Do më ka pëlqyer. Vjen keq që se gjeti dot. As ka për ta gjetë ndonjëherë. Sikur ta shohim në ditë ndarë. Po mirë çka ke kurora. Pash. E bukur. Po i shkoja drejt. Le çipa le. Se ka pa dot. Le sa. Ka që Do akoma? Nuk mjafton. Pse ça bëre ti me këtë? Po qeshim i çik me dy. Më nxore nga shtëpia tani me këtë gjë që më the. Jo, nuk kesh parë këto, më kam thënë. Më ke bërë, ti që më ke bërë apo jo? Më bëre vrer, po skuqen, po nxije. Unë kam unë të kam bërë argëtim. Ha buk ha. Ha se s'bohet me barkun bosh ajo punë që do. Të kam bërë argëtim. Unë imagjino me barkun bosh kaq, imagjino me barkun plot. Imagjino. Del jashtë veti. Çfarë thumër? Nga ty? Mhm. E di e di sa ti je me këtë gjën. Ore ndroje. E ke pa, e pas ke pa. Jam origjinal, unë jo se po Po, po, okej. Rregull, ti je origjinal. E pas ke pa në televizor, por 24 orë. Çka kam pa? Hiqi ato shprehje që thonë këta, gjene gjë të re, se s'dal me atë Po, shprehje. po, do si shprehje tjerë. Po do dalësh pra the, do të nxjerr unë the. Po, a, ti ka shprehje dikujt kjo? Po gjithë kështu thon këtu. Ah, do të nxjerr unë njëri, do të nxjerr unë tjetrin. A, do më thënë, e tho kanë gjithë, do më thënë, E, po, shpreha po, kujta? ti. Shpreha kujta? Po mos të thyj për ti. Po du ta them. Ndro. Po, do të Që je? Do të me të pyeti Po çfarë pra them. po. Po po mor vlla, gjithë jam dhe unë. Çfarë po bën ai? E ka pa në televizor, thot po tjetër. Shyqyr që je ti o Miri. Po shyqyr që është se me këtë argëtoheshim. Çfarë do bësh? Ku? Këtu. A rrihet këtë shtëpi pa Miri? Ti argëtohesh, a bra. Shyqyr. A rrihet këtë shtëpi pa Miri? Argëtohesh me mua. Lutem Mateo, se Po, vetëm kjo që po Miri thua- din këto, se është më i madh se ne. Dëgjo, Hajde tani këtë që po tri thua mirë. tani, unë falenderit shumë se është Lutem. informacion. Lutem. Vazhdoj të them që je shumë fan. Bravo. Pa ajo duhet. A nuk është, nuk është e rregullt, për shembull i keni pas sen për jashtë që nashta lyja mirë nuk pëlqet edhe me ardh me ra. A den pritni pak, Ore, jepni bri keni pak. ke ra veti, po hajde tani mos na Ra, nisësh brenda. I bjen, a Kush quhet kupton? Ore, për çka kam ardhur këtu për Kjo të kjo quhet këtu? Rame? Po vetëm Kjo quhet Rame? Edhe s'mu nuk më intereson, unë prapë si prapë e them Po jo vetëm të unë. Trak, trak, po Jo vetëm prit të pak. Jo, jo, ja kam thënë dhe Malit, o Mali. Kjo quhet Rame? A të kam thënë që nuk më pëlqen Pritni pak Kjo quhet edhe Rame? të ne. Po pse ajo është Ju Rama? s'keni po të Ja Rame. thash. Po pse është Rama? Po i kam thënë Po gjithë. qofse ju quni këto lloj shakash të Rame i bie që ju ju për lojë po. Çdo kush. Po shaka e Që ke di, që ke di për thënë. Beso nuk nuk je fare i rëndësishëm për mua. Beso nuk je fare. Mos u Pas ka për përzi. thënë buk. Beso me gjithë janë kap. Po po. A një gjë që thonë, pas ka ardhur ti me Po ti pra, po që se provokohesh kaq lehtë? Ka gjithë ditën që do dua buk, dua buk, me barku bosh nuk bëhet. Loj? Po pra, po duket Po si se do të provokohesh, ka ardhur po buk, po shok. Ashtu po duket. Po kush? Po ju pra po thoni, jo po këto ngacmimet, jo po këto, po që se ju këto i quani në i farë ngacmimi, A hyre këtu në e i farë teme, në i farë Ti debati. person, a din, o, nuk, nuk ka gjë të keqe, mush me pas menimin tënd, mush mos me shku dakord. Po në fillim kur hi muno me njoh pak ato, pak këto, Po pak ku këto. di ti se jam edhe unë në fund, atë? ha, Po se më ka kjo nga jashtë, Që më dje ka kur kjo nga hyre, jashtë. që dje A kur e di hyre,